السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تندروار لزر دhe motra رمضاني është muaj i durimit kështu e ka emërtuar Muhamedi عليه الصلاة والسلام në një hadith Muhamedi عليه الصلاة والسلام ka thënë شهر الصبر وثلاثة أيام من كل شهر صوم الدهر ta agjerosh tër vitin në nënkupton ta agjerosh muajin e Ramazanit dhe tre dit nga çdo muaj pra ai që agjeron muajin e Ramazanit ai ka agjeruar muajin e durimit por Ramazani jo vetëm në emërtim është muaj i durimit ai edhe me vet natyren e tij me vet ritualet me vet agjerimin dhe format tjera të ti, ai është muaj i durimit. Ose, thënë më mirë, Ramazani arrin që përjetësoj të tri lojet e durimit. E dini që durimi ndahet në tri pjesë, durim ndaj adhurimit për Allahun Gjellewala, durim ndaj mëkateve, dhe durim ndaj caktimeve të Zotit. Dhe në Ramazan, ne arrin që durimin me të tri këto loje ta realizojmë. Ne agjerojmë që nënkupton se ne durojmë ndaj adhurimeve të Allahut xhallahu ala. Gjatë agjerimit largohemi nga mëkatet që nënkupton se durojmë ndaj mëkateve. Dhe e treta përjetojmë etjen dhe urin që nënkupton se përjetojmë caktimet e Allahut xhallahu ala. Dhe durojmë ndaj tyre. Agjerimi është sinonim i durimit. Agjerimi dhe durimi arrin që t'jenë sinonime edhe në efektet që kanë, edhe në punën që bëjnë, por edhe në shpërblim. E dini që Muhamedi alayhi salatu wassalam Agjerimin e llogarit durim me plot kuptimin e fjalës. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "As-siyamu junna. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfud wala yafsuq wala yajhal wa in juhila alayhi falyakul inni imra'un sa'im." Ramazani agjerim është mburoj dhe kur ndonjëri prej jush të jetë duke agjëruar Atëherë, letë mos fletë fjalë të pista, letë mos shkelë dispozitet vetare, letë mos të regohet një rand, e nëse të tjere të regohen dhe i ti një rand, atëherë, letë të thotë, unë jam agjeruashëm. Pra, agjerimi dhe durimi janë sinonimet e njëra tjetërës përshka këtë efekteve që bëjmë. Ato arrinë që besimtarin ta prezentojnë si një njeri të matur, si një njeri i cili përmban vetën e ti. Po kështu, agjerimi dhe durimi janë sinonime edhe në shpërblim, për arsye se janë dy nga ato veprat e ralla, janë dy nga ato punët e ralla që bën besimtari dhe shpërblimi për cilat është i pak kufi. Në lidhje me durimin, Thëtë Allahu Gjellu Ala, innema ju wafa sabiru në agjerahum bi gajri hisab. Me të vërtet, ata cilët durojnë, kanë shpërblim pa logarit e ka Allahu Gjellu Ala. Dhe kjo shpërblim është përdorur, është përmendur, edhe për ata të cilët janë agjeruashëm. E dini, Muhamedi Aleyhi Salatu Vesselam, në një hadith kudsi ka thënë As-siyamu li wa ana ajzi bi Agjerimi është për mua dhe unë shpërblej për ta Durimi është prej atyre virtyteve cilat reflektojnë besimtarin e formuar reflektojnë personalitetin e një besimtari cilin durimi vetëm sa e ngrit në pjedestalet më të larta.
Muhamedi alayhi salatu wassalam na tregon se njeriu si njeri është e pamundur që të izolohet nga shoqëria. Dhe ky nuk është misioni besimtarit. Pavarësisht se gjatë raporteve të tij me njerëz mund të has edhe në të atill të cilët mund të jenë të vrazhë, mund të jenë të pasjellshëm. Megjithatë, kjo nuk guxon që atë ta pengoj nga shoqërimi me ta në mënyrë që t'i udhëzoj në rrugën e drejtë. Thot Muhamedi alayhi salatu wassalam: El mu'min alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min al mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Besimtari i cili shoqërohet me njerëz, përzihet me njerëz, qëndron bashkë me ta dhe duron të metet eventuale të tyre, duron ato sjellje të cilat nuk mund të jenë të hijshme, duron ndoshta disa gjëra të cilat e shqetësojnë, është më i mirë se sa besimtari i cili izolohet nga kontakti me tjerët dhe nuk i duron dot sjelljet e tyre të vrazhda. Kjo për faktin se ai përderisa durimin e percepton si virtyt, përderisa durimin e ka në kuadrët konceptit të tipareve të vyrat, të tipareve të qmueshme, atëherë Allahu Gjellu Ala me këtë bindje që ka kënë njeri, Allahu vetëm sa e lartësën atë, Allahu vetëm sa e ngritë atë, dhe si qëndron në një hadith të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam: Wala dhulime abdun madhlimeten illa zadehu Allahu aizza. Dhe nuk ndodhë që një rob të bëhet pa drejtësi, ndërsa ai të duroj për Allahun xhallahu ala, illa zadehu Allahu izza. Nuk ndodh që ai të duroj e që Allahu xhallahu ala të mos ia shtoj krenarin, të mos ia rris krenarin. Pra durimi për hir të Allahut xhallahu ala nuk është dobësi, nuk është nënshtrim, nuk është poshtrim. Durimi është krenari. Është krenari për faktin se si tipar ka qenë tipar edhe i dërguarve të Allahu xhallahu ala. Allahu e urdhëron Muhamedin alayhi salatu wassalam që të duroj për arsye se jo vetëm që kanë duruar të dërguarit Allahut, por se kanë duruar edhe ata që nga mesi dërguarve të Allahut janë më të zgjedhurit. Ulul azmi, thot Allahu xhallahu ala: Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. O i dërguar, o Muhammed, duro ashtu si që kanë duruar edhe profetet e zgjedhur. Të ndëruar vëllezër dhe motra, durimi është çelësi i fitoreve në jetë. Durimi është sekreti i sukseseve në jetë. Durimi është ajo rruga e cila na shpije në formën më të sigurt të mundshme drejt idealeve tona. Allahu xhallahu ala, duke përshkruar për kurthët e jo besimtarve, duke folur për intrigat, për mashtrimet, për tradhtimet e atyre të cilët nuk e besojnë Allahun dhe i urrejnë besimtarët, thot: wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. E nëse ju durani dhe ja keni frikën Allahut xhallahu ala, atëherë kurthët e tyre nuk do t'ju bëjnë juve asnjë dëm. Njëri nga sahabit e Muhammedit alayhi salatu wassalam, i quajtur me emrin Habab ibn al-Arat, një ditë rrëfen se si besimtarët, derisa Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte i mbështetur për çabës, kishin shkuar t'i ankoheshin. Kishin shkuar t'i ankoheshin për gjendjen e rëndë në të cilën ishin. Dhunën, presionin, persekutimet, maltretimet e mëdha që i përjetonin. Thanoj dërguar i Allahut, a nuk po e shën në çfarë gjendje jemi? Si nuk e lut Allahun xhallahu ala që Allah të na ndihmojë? Atëherë Muhammedi alayhi salatu wassalam ju tregoi për rastin e një besimtari në të kaluarën, i cili ishte sprovuar në rrugën e Allahut xhallahu ala. Ishte sprovuar aq shumë saqë fundi i jetës së tij ishte një fund tragjik.
e këshin mbytur në formën më makabre të mundshme, e këshin prerë, e këshin darë në dysh, dhe kjo nuk e kishte dobësuar nga feja Allahu xhallahu ala. Muhamedi alayhi salatu wassalam ju tregoi se fitoria është e ardhmja e këtij ummeti, fitoria është e ardhmja e muslimanëve, por se ata po nguteshin. Të nderuar vëllezër dhe motra, për të realizuar këtë vepër kaq madhështore, për të stolisur, për të zbukuruar me këtë virtyt dhe këtë tipar kaq të lartë, ekzistojnë edhe dy gjëra cilat do doja që njëherë është jenë edhe porosi e kësaj ligjërate. E para, për të realizuar durimin si një vepër që na sjell shpërblime shumë të mëdha, duhet do e mos që këtë ta bëjmë për Allahun xhallahu ala, për arsye se nëse durimi ynë nuk është për Allahun, atëherë ai nuk është fuqi, nuk është virtyt, nuk është tipar, por është dobësi. Allahu xhallahu ala i ka përshkruar besimtarët e sinqert, ata cilët kur agjerojnë, agjerojnë i btiga e wajhi rabbihim, agjerojnë, durojnë, më falni, për të arritur kënaqësinë e Zotit të tyre. Dhe ajo që kemi nevoj po kështu për të realizuar shpërblimin e madhë që sjell durimi, është që të balafaqohemi ose të tregojmë durimin në momentet e para kur ne balafaqohemi me dëqë. Thëtë Muhamedi alayhi salatu wassalam, as-sabru inda as-sadamati al-ula, me të vërtet durimi është në momentet e para të goditjes me fatkeqësinë. E lusë Allahun xhallahu ala që në këtë muaj, që si që tam është muaj i durimit, Allahut në mundësoj të jem prej atyre të cilët do të vjelim shpërblime pa llogari, do të jemi prej atyre të cilët do të korin nga mirësit e këti muaj i madhështor, dhe do të jemi prej atyre të cilët Allahut xhallahu ala do t'i gëzoj me agjerimin e tyre në ditën e kiametit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.